Punëtor, shku atje, të krujt venin, pastru venin, ta fshi venin, ta ly me zift, ta lon një ditë me zift, nesmit punë, vetëm shtro, hap topa, vrr, deri në fund. Flakën, me mistri, me atë, zhzh, shtroj taracën bish. Ajo mos ty lagështira, po e thënë bëjmë unë atë. Nuk rri unë edhe kur hec e shpejt, edhe kur qiqi shpejt, edhe kur ha shpejt, çdo gjë në jetë e bëj shpejt, vlla. Sepse jeta është e shpejt, e duhet të jesh edhe ti shpejt në kohë, me kohën, a kupton? Se të rri unë 24 vjeç çun, të rri unë të hec si gjysh në për rrugë, qi si gjysh, qi fort aty, hec fort, ha fort, shkërdhe mo, puno fort, qi motrën. A do me tu o bish? Le ti që thon këta hakte mjes, hatën dek, hatën dark. Zgjidhni ushqimin se për lesh kari do shkoni. Se Zoti u shef, kur zgjidhni ushqimin, mi boni naze, do hani kari, do vdisni. Ka më bish ha çat ket aty grosh makarona, pilaf oriz. Mish pa mish, kos, çat ket, ha bish. Ha sho ka njerëz ka buk më hongre. Ti bo naze ushqimit. O ne zeka, o na ke lo pa bukur të botrë, o ne zeka, gjuj avion, o pa blok, trujt Allah familje. Gjuj avion, o ne zeka, na ke lo pa buk, ku je, o ne? Ne zeka, sa flet o plak, që jam, ne zeka më rëpshije ka targën edhe targën e makinës e ka ku je, rri në Amerikë, më rëpshije. Halexhimat po se ky nuk ka 10 milion dollar ka në bank, o, o Skënderbeu, o, po, kanë ardhë gjujtësat, o, o ne zeka, gjuj avionin, o pa blok, trujt Allah familje, na ke lo pa buk. O Skënderbeu, respekt e pa blok, e boni repost live-in, boni like, share.